чому турбулуа тоді ткура, якщо тарі трагої первари не татит? Сачаю, ну ким сой до та семри? Е си та гєнте ма пас? Си до тгудзонте та пюсте? Пра пер шум віте, а йо нук до та гєнте до ту лирин, ку дергешин ештра те приндит. Кьо до тбеге є мундур веттем на віте те демокрацис. Por, për fatë keqë rezultoj që a i fshatari mirë dhe kurajoz, mu arrem picala, nuk jeton të më. Me ndihmën e shoqatës të të përndjekurve politik, u mundësua takimi me të birin e ti. Quhem Ali Picalli, i biri Muharrem Picalli. Baba më tërgojte për doktorin që e morën dhe e torturuan partizanët dhe e pushkatuan. Pastaj, baba im e merë me dy shokë të tjerë dhe varrosin të kjo ullini. Pastaj, mos disa ditësh, më mori për dore, baba, unë ishe i vogël 5 vjeqë. Edhe më tha, shiko djalëta, dhe ke këtu borin që t'i di borros të borin, borin të rashen. Për sëri me ndihmën e shoqatës të të përndjekurve politik, e eshtrat e Lorenz Rashës, si të shumë martirve, u zhvarosën dhe u vendosën të prehen mes të tjerëve. Gazeta Liria, në artikullin Babai e Varrosi, djem të zhvarrosën, do të shkruante. Në priskën e madhe, më 26 maj 1993, u organizua ceremonia e zhvarrimit të profesor doktor Lorenz Rasha. Shok e miki Mustafa Gjenishit, kur ju bëthirje për koalicion partish, shkoi në pezë për bisedime. Aty u arestua dhe u dërgua në qetën e Dajtit. Në shtator të vitit 1924, pas torturash shnjërzore, si shtregojnë fshatarët e priskës, u vra nga komunistët dhe krerët e qetës së Dajtit.